Partia Socialiste ka nisur ditën e sot me punimet për kongresin e saj elektoral. Në të është prezentuar lista e kandidatëve socialist për anëtarët e Këshillit të Bashkiak të Tiranës në zgjedhjet e 30 qershorit. Sekretari i përgjithshëm është ai i cili ka hapur këtë kongres, Taulant Balla. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla është shprehur se shumica e shqiptarve ka sot bindjen se ne jemi e vetmja forcë që mund të qeverisë vendin. Ne jemi e vetmja forcë politike që mund të ofrojë module të suksesshme. Në zgjedhjet e 30 qershorit ne duhet të rikonfirmohemi jo vetëm në bashkitë drejtuara prej nesh, por edhe për ato që mbajnë peng nga pala tjetër. Po ata u përpoqën të krijojnë një ngërç artificial në ndjekjen e mandateve. Në kongres është ftuar dhe ish lideri i kësaj force politike Fatos Nano, ashtu sikurse dhe ish ministrat e tjerë socialist. Puna pregatitore për zgjedhjet vendore të 30 qershorit është tema që zë vendin për rëndësin e Kongresit të Partisë Socialiste. Duke ju referuar agendës të publikuar në këtë kongres, nuk pritet konfirmimi i listës së 61 kandidatëve zyrtar të Partisë Socialiste për bashkitë, por komunikimi i listës së këshilltarëve të Bashkisë së Tiranës. I konceptuar në tri pjesë, në fokus të këtij kongresi do të jetë diskutimi mbi bashkëqeverisjen me qytetarët, çka kërkojnë ata për përmirësimin në të ardhmen dhe se si do trajtohen nevojat e kërkesave të qytetarëve nga deputetët dhe drejtuesit e rinj të pushtetit vendor, apo ata që do të rikonfirmojnë nga Partia Socialiste. Fjalime do të mbahen nga shumica e ministrave në kabinetin qeveritar. Ndërkohë, kryeministri i vendit Edi Rama është parashikuar të mbajë fjalimin e tij në seancën e dytë të kongresit, pasi kryebashkiaku i Tiranës Elion Veliaj të bëjë dhe prezantimin e listës të kandidatëve të Partisë Socialiste për anëtar të Këshillit Bashkiak në Tiranë.